Në rastet të fatkeqësive natyrore, të gjithë vullnetarët do të trajtohen jo vetëm me akomodim, por edhe me pagë për gjatë kohës kur japin kontributin e tyre. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi bëri të ditur vendimin e qeverisë, i cili sipas tij bën që vullnetarët të trajtohen me dinjitet. Të gjithë dimë që vullnetarizmi mbas 90-s nuk ka patur ditë të mira, por sot ne jemi krenar për dhjetra dhe qindra vullnetarë të cilët na bashkohen përmes kësaj VKM-je, ne tani kemi mundësi të trajtojmë me transport, me akomodim, ushqim, po dhe me një pagesë patjetër dinjitoze, të merituar, të gjithë vullnetarët që përfshihen në aksionet tona të përbashkëta në fushën e mbrojtjes civile apo në fusha të tjera. Në mbledhjen e qeverisë këtë të mërkurë u miratua edhe plani i veprimit në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore dhe rehabilitimit tyre. Ministri Bledi Çuçi tha se plani është pjesë e strategjisë në luftën kundër krimit. Trafiku i qenieve njerëzore është një fenomen shumë kompleks, ndaj qasja është shumë dimensionale. Besoj se do ketë një adresim shumë konkret që fillon që nga parandalimi i këtij fenomeni deri në rehabilitimin e viktimave të trafikut të personave. Ndërkohë, Ministra Energjetikës dhe Infrastrukturës njoftoi nisjen e reformës së ujit, që do të zgjasë për një periudhë 12 mujore dhe synon zgjidhjen e problematikave në ndërmarrjet e ujësjellës kanalizimeve.